ndryshimi ka qenë i etik i domosdoshëm. Edhe ka orë ndryshimi. Tash qytetarët e ninë veten shumë të sigurt, shumë atë lirë. E, dolin, hecin, shetitin, natën, ndryshim. Dhe ma në është shumë diçka e mire, shumë e mire. E, ka një vlerë, s'pe di që është me përshkru ndryshimin. Jemi në fshatin Gjezhë. Është një fshat që ka përfitue falë grandit performansës me projektin The Mosque. Kjo investimi ndryshimit publik që po shini edhe në pamje, ka kriju një siguri sidomos për qytetarë dhe familje që shakollojnë në këtë rrugë, sidomos në këtë rrugë rajonale që është pjesë e këtyve vendbanimit. Sigurisht ka më po më mirë, jo është për në biznesin tonë, po për krejtë që të tarë të mitërëvitët. Kjo u konë e mirë pritën, që është edhe ma herët. Kjo u konë veç rrugë e kalume, edhe një nalë për shkja rrugë e qëto, për që të ma zi ka pasë punë edhe policia me ta, mulle e hjeket dhe nëhe. Kjo është një diska që është e mirë se ordu, edhe për qytetarë, edhe për biznesin, edhe për zdeka. Rruga Mbretëresha e Ut është rrugë e rëndësishme veçantë për qytetarët e Mitrovicës dhe gjithë qytetit të Mitrovicës. Me projektin e të cilin ne jemi duke implementuar tani në këtë rrugë, do të ofrohet 200 parkingje të reja, do të bëhet shtegu i biciklistave, do të ketë hapësira gjelbëruese, do të ketë ndryqim publik të ri dhe do të ketë sistemin kabllor nëndoksor. Është një projekt i bashkëfinancuar, natyrisht me grondin e performancës që borëm kryesore dëmuese zviceran. E borët për edhe ambasadat e tjera, si dhe suedeze, ambasadat norvegjeze, tash mi ka bashkan gjitë grondëve dhe bashkimi evropian, më apeloja, komuna është bashkëparticipuse, natyrisht. E ka një rëndësi të madhe të jashtëzakonshme. Këtu është bërë një ditim social i cili ka kallëzuar se kënaqëria e qytetarëve vërtet ka qenë 99%. Vërtet ka pas nevojë tepër për shkak se kjo logje në mes qytetit në një mënyrë ka qenë anashkaluar në investime për shkak se deficitet buxhetore se kanë mundsuar. Jo, i mirë bosh, ishi mirë, nuk ka keq, ishi që jo bo, mirë është, po shumë ke po shoste vjetë të fëminja, ishi nuk ka keq, mirë është. Momentalisht jemi në sheshin e Lipionit, në sheshin Adem Jashori. Kjo objekt i mbrapa meje është objekt shumë banesor, ku jetojnë disa banorë të qytetit të Lipionit. Fol punës të mirë të komunës dhe fol bashkëpunimit me DMS, kemi ardhur në përfundim që të renovojmë këtë objekt mbrapa neve. Ka qenë në gjendje shumë të keqe. Momentalisht jemi duke e izoluar dhe duke ja ndërruar dritoret e plastikës. Ky objekt i ka humbur në pomje të jashtëzakonshme sheshit të Lipionit. Nuk ka konë fort mirë, që tash është super. Falënderoj shumë komunës për këtë punë që e kanë bërë. Super. Deri më tani është super. Këtë komplet do të bëjmë me dyre drejtori, mbrana është për renovu, më pa jashtë është pryt, është po shije, super.